Sula. Tani, në këto orë të fundit, në korridoret mediatike, mes gazetarve, përflitet si një emër edhe i favorshëm, emri juaj, si drejtues qarku në Elbasan, ose i domosdoshëm, sakt, ose i nevojshëm për qarku në Elbasanit. Bruna, me sinqeritetin më të madh, me modestin time, kur unë nuk kam bërë bisht një detyre që më ngarkohet, absolutisht, nuk është, s'ka kërkuar, të lutem, nëse ju vjen një ofertë, ta mbaroj. Nuk ka kërkuar kur ofiqe për qenë asë në të agresie, asë për kryetarë komisionet që jam deputeti më vjetë që nga 2005 aty, me backgroundin juristit e gjëra. Ska kërkuar delegacioni ashtë edhe, unë kjo jam modest në gjithë. Unë me politikën time, me thjesin time, me qytetarët, bëjë opozit. Nuk refuzoj, absolutisht, i dalë balë, qëfar do lojtë dëtyre që me sakton opozita. Por, kur nuk do lejoj, nuk të lejoj që vetën time, dignitetin tim që unë të acenoj në sillën e edukatën time politike në çfarë do lloj rrethare. Dhe kjo është i vetmi gjë që mund ta nga gjithkush. Por deri për zgjedhjet po them, deri tash do duhet që nga i parë deri ke fundit ne do të pushojmë tani sepse me këtë që na ndodhi sot duhet ta kthjelloj të gjithë. Ore, e shikoj ku po shkojmë. Kjo është gjithë historia kësaj pune. Dhe unë mendoj që të gjithë do të japim kontributin. Nga i muaj i parë, të gjithë kush janë atje në Elbasan, Blendi Hinç, kryetari i Partisë Demokratike të Elbasanit, Aurel Bylykbashi, ish kryetari, ish deputet, Mustafa Pasha, kryetari i Partisë Demokratike në Peqin, apo tani si e ka drejtan, ja harroj mbi emrin, më falni, në emocionin në Velesh, apo Kodhel Çala në Gramsh, apo zonja tjetër që është në Decarrik, apo kryetari i Zoti Alliu në Librasht, apo tjetri i Zoti Karriqi që është në Prejas, gjithë do t'i lëmë tani, të harrojmë, çka kemi qenë se çmenduri kolektive na punë këtë ditë. Gjitha hatërmbetje. Do lëmë. Nëse sa liberisha jemi në prag rreziku, Bruna. Në gjë dashje, jemi në prag tiranie, më besoni për këtë gjë. Jemi në prag rreziku të madh. Edhe tek Elbasani, nëse sa liberisha ju bën një ofertë që të jeni ju drejtues në qarkun Elbasani, do ta pranoni? Do ta pranoj në vazhdim të veprës të Ervin Salianit. Edhe nuk kam çfarë lloj detyre po them pra. Me çfarë lloj detyre të pranoj? Nuk kam asnjë lloj hezitimi, unë nuk kam frikë asgjë. Me çfarë lloj koste personale, familjare, kudo. Unë këtu jam. S'kam për të fshirë asgjë, le ndalim, më akuzojnë për vjedhje, për tenderime, për gjëra. Thonë, thonë njëri, po qytetar dalin ta drejtoj gishtin. Nuk e bë. Tani, kemi punuar, kemi djatë djerës, gjak, nuk them që jam diamant i politikës shqiptare, që të mund them që gabime kemi, po të tush për i tatima, për i të veshe, për gjë që mund tjetë bo, se biznes privat kena punuar, nuk kam unë, e kuj jam o më kuj jam, por ama kur s'kam trokitur në kohën e Sali Berishës, ke një minister të Sali Berishës për tenderime, kur në kam trokitur ke një minister të Zotit Rama nga 2013 që dalit, a thot një që më drejtoj gishtë edhe në parlament, që kam trokitur për i tender, për i përfitim, as për një vend punaj ma. Që unë kam 2-3, po them, ministrë e drejtësisë, unë kam bashkëmoshatar, student, që nga 87-88 që njimi bashkë, bë 37 vjetë që njimi, që kemi marrëdhënie shumë të mira, si kam tërkit një herë për një policë, si kam tërkit kur një herë për një vend pune, Lulci Majës, aty ke gjallë, dalë të thotë, pa kjo është karakteri im që kam onë. Edhe unë mendoj që kështu duhet të, dhe jemi në momente, thash, shumë kritike, edhe do duhet që nga i parë deri në fund të reflektojnë. Pikë unë për vete, me ka bërë kthesë sot 180 gradë. Me të që pashë që s'ma vete me një kur, që të arritë deri këtë pikë. E me noja një dënim, po të kishë një dënim normal, mund të jo simbolik. Por jo i me një vitë burë. Po jo me këtë gjërat e shizë të ta shpjegova, me gjë. Tu nuk dënojsh për vrasje, tu nuk dënojsh për aksidente me pasoj vdekje të nuk dënojsh për vjedhe, nuk dënojsh për korupcion, dënojsh për kalzim të rem një vitë burë. Ka kuptuar tash ti, ta thash, tjetri vrapë bllokut, tre veta, s'bëre si të burë. Djali i drejtuesit lart të provis as i Vitburg vrasim ka vdekë ka ikë humbi ka shtret më shumë se jeta njeriu ta çfarë bën vise ani më vrau gjelin e bell pa ja ma të shik kështu zoti Sula unë ju falenderoj shumë faleminderit shumë që ishit në këtë intervistë gjithmonë kënaqësi faleminderit Bruna dhe më falni për emocionin por sinqerisht e ndjej sepse më vjen keq jo për Vinsa Leanin harrojnë më për një individ edhe për mua nesër po veni rrugë ku po shkojmë to kanë humbur arsyen ky është problemi më edhe mua kjo më terrorizoi kam thënë dhe kolegëve të tyre ore pse keni kaq të afma ku do shkoni më dorori nga 500 vjet ku do shkoni o njerëz
Ku të shkoni, se ish kolegu janë, Zotni, Gret Bogdani, njëri i jashtëzakonshëm, humbi jetën. Asë njëri nuk e di ku kemi orën ditën, po mos bëjmë keq, mos lëjmë deri në këtë pikë, se jemi njëtë rrath parë, pasaj jemi politikanë, apo jo? Dhe të qenurit i vërtet, është një vlerë reale dhe mënyra se si ju komunikoni me publikun. Faleminderit.